Дашура граб, это ю тупактат буратиенин сал. Ольта дем чой ветом не самосет шкуртер, пертан ей втуар двиш несер, секретари партии сэшт ветом. По ветом не джен ук дуам чет насилни на политик. Амани, шери не граве. Эдди Рамос, по ай ветин гатрон са джера, дуке на декларуар хер не фундит, ни таким ти джер ме град, се а иште феминист, се иште социалист. Në брезин тим дhe тëndin палиатат грамозит, феминизми ка ни канотацион тjetër. Dhe në qovë се ти ке вендосур ти ише феминист, kur у бërë социалист, пytja më rëndësishme është, чfar ише për para се të бëhesh антари Парти Социалисте. Сот мгjes, e nisa ditën duke bërë tre tufa me lule. Njërën për Anetën, të cilës për fatë keq, i ratë kishte një... Këtu më kujtohet Pandi tani. Gjota, si fillim tha, mos hajde më me qërave të kuqe këtu në Partinë Socialiste. Në vazhdim tha, me e shumë seriozisht tha, që du të martohesh një orën partë. Se kjo parti tha, mbanë shumë tha. По një kryetar tha të pamartuar dhe me qërave të kuqe tha e ka shumë vështirë të mbaj. Zapatero si tha unë jam feminist se jam socialist. Dhe kush është socialist mund mos jetë feminist. Dhe këtë ma provon Pandi që pamartësisht se nuk e thot. Po është kaq feminist. Sa ju do habiteshit. Dhe ka kaq shumë gra dhe vajza në 105 që mund të dëshmojnë të gjë. Madje mund të dëshmojnë si të doni, feminist në kuptimin e Zapateros, apo në kuptimin që Pandi foli për ne të vjetrit që dikur ishim tri. Sot, ne ta kremtojmë 8 marsin si një dit ku Partia Socialiste ka gjitha arsyet që të ndjehet në festën e vetë.